σηκώνικους γεν. Πώς τα γιο, προύτες πετύπα. Με ματσόκουν βουκουρός και τσπορσί την διεκύμπας. Hey-ti, hey-ti, prudence petit pas. Te jitne me tu, jit monye mi bas. Elior, Jojo, the commissar. Spurin mert me da boim bas. Ësht nat apo ësht dit, unë nuk pyes për asgjë. E di se gjithmon nga mbrapa, ka motrat beshamel. Hey you, hey you, zoti komisar. Prangat bëj gati u zgjit një mister. Të gjitha këto zhvillohen në musheron. Dhe kështu na argëton. Hey you, hey you, shikoni kush vjen. Po un jam vet, Prudence Petit Pas. La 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 la. Po un vet jam. Ah, kjo duket një dridhje premtuese. Ta nxjerrim se duhet të hëm. Oh, shkëlqyshëm, djeli, deti. Çfarë dua më shumë kur kemi natyrën? Të përshëndesësh boronicat majaoshe, të flësh në një shtrat komod dhe të pastër, të ulesh në karrige të rehatshme. Këto pushime më bëjnë të jem si Robinson Crusoe, larg shqetësimeve të qytetërimit modern. Oh, çfarë budallallëku është të shetisësh me automjete në për plazh. Po kjo varg ç'bën këtu? Tani do të na gjuaj gjithë peshkun ton. O, po syzet ku i lash. Idiot! O, më fani shumë, zotë. Nuk jam në gjendje të shoqart, por nuk jam shurdhe. Kam frikë se këtu bëhet fjalë për një kontraband. Më mirë po shkoj të shoh nga afër. Po, ata të dy çfarë bëjnë atje? Oh, now he's serious about it. Oh, në një nga këto ditë më duhet të mësoj dhe notin. Por mos u shqetëso, bukurosh. Edhe nëse më duhet të lundroj në 7 dete, unë do t'i zë këta pirat. Përveç kësaj di dhe emrin e njërit. Ulrik. E, po nuk mendoj kështu, zoti Ulrik. Jam i sigur se plaka nuk ka para asgjë. Ishte ersir, shumë ersir. Por unë e di si të shpëtojmë prej saj nëse vendosën a e vështirësoj jetën. Unë kam një motor ujë që do t'i bëj një shëtitje të mrekullueshme në detë. Por nuk do t'jetë e nevojshme. Hej, madam! Nuk bie shikur në ishullin tonë. Mendoj se keni nevoj të merë një pak reze nga këtë djeli mrekullueshëm. Më duke një pak i zbet. Dua të them nuk kam fjetur shumë mirë mbrëm për shkak të dy personave të dyshimt me një bark. Njëri prej tyre quhet Ulrik. A mos e njini gjë zotri? Ulrik, the? Jo, nuk më thot asgjë kjo, madam, sepse u rri gjithmonë tek barkat. Ndërkohë, zonj, si mendoni për motorin tim të ujit? Se nuk e provoni? Thuaj po. O, faleminderit, por i premtova maçoku tim se më duhet i gjej ata pirat të cilët e hodhën në det. Për këtë më duhet një varg dhe jo një motor i prishur. Ma kuar, kam përgjetur diçka tjetër. A, në rregull, por në rast se ndroni mendje ditë se ku më gjeni. Ja bukurosh të vazhdojmë kërkimet. Si jeni, zonj? Motorat e tonit nuk janë të vetme këtu. Por nëse po kërkoni për një varg, nuk keni pse shkoni më tutje, zonj. Varka mund të jetë e vogël, por është më e mira në ishull. Kjo po më intereson. Puna është se më duhet ndihma e dikujt që të dalë me varkë sonte në detë. A do të ndihmoni ju? Pa tjetër që po. Unë jam marinari më i mirë në botë. Toke, zonjë. Po. Nuk ju kuptoj, zonjë. Shikoni dy bura që transportojnë arka natën dhe me njerë supozoni që janë kontrabandistë. E të drejtë, për momentin janë thjesht hamendësime. Tani mua më duhet të gjej vetë në frova. Më fraqë po flasë hapur, por ju duke një si hetuese, zonjë. O, s'ka gjë, domino. Mund të më thrasë është thjesht prudencë. Përsa ko që policët janë në detyrë, ata nuk kanë nevoj... Dëgjoj një zhu motori që po vjen këtej. Zakonisht drita dhe një varke dalohen atën. Mund të jetë e njëta barkë që ishte mbrëm. Pasi edhe ajo po lundron të pa drita. Atje, drit paranesh, po vjen një varkë. Bulldog! Emri barkës është Bulldog. Unë e njoh kapitenin e Bulldogut. Ai ka qenë një kampion boksi, por u merr ka dhe me punë të pista. Por tani ka vetëm një gjë, e cila do të na ndihmojë në kërkimet tona.
Ja, kjo ishte ajo për të cilën të fola më parë. Ju dukeni vërtet si hetues, zonj. Hej, shpejt, nxitoni, zonj. Nëse kapiteni na gjen në barkën e tij, do jemi në të lashe. Më duhet të gjej prova të pakundërshtueshme. Më duhet të di nëse kjo është varka që po kërkoj. Një fakt, dhe ja ku është një provë. Shenjat e gërvishtes janë bërë nga fënjt e bukuroshit kur ata e hodhën në det. Ta kontrollojmë këtë varkë. Bukurosh? Mas këtë topi me këto fërë që juaj e zonjë. Këtë topi gëzofit si që quajtë t'ju, më përket mua. E kërësh, zonjë. Sepse matet dhe barkat nuk shkojnë bashk, ato ndjelin fatkesi. Pra ndaj, ulloni me njëher nga barka ime. O, ashtu do bësh, si që bët atë natë në plajë, po që me kështë saksisht në ato barka? Se kjo ishte arsyeja që e hodhët atë të shkret në ujë. Përsa ko që kontrabanda juaj vazhdon, mua do të më keni nga past. T'jeni i sigur që shihemi së shpejti. Mos mendoj se ka për ta kaluar lehtë. Zonj, shikoni çfarë gjeta në barkën e tij. The Palace është ai hotel i madh në ishull. A nuk është e çuditshme që kapiteni të marrë një dhomë qira atje? Ndoshta bashkëpunëtori i tij punon atë hotel. Oh, nuk është një përfundim i keq. Jo vetëm që jeni një marinar i zoti, por mund të bësh dhe një detektiv shumë i zoti. Tani le të shkojmë te Hotel Palasi. Ulri, fituesit e garës janë ndërruar edhe këtë mëngjes. Dua që ata të fitojnë si mbretër. Pra mos haro, të trajtohen si mbretër. Reputacioni i hotelit ton është shumë lart. Si urdhëron drejtori? Oh, dhe diçka tjetër. Çfarë mbanin ato kutitë që ti keni futur në bodrum? Gjërat që i kam trashëguar nga qytetari im në Austri, zotri. Po të ri në kësht depo më vesh. Dhe me lodhe me atë muzikë që vë gjithë ditën po të njëjtën. Është muzikë austriake, zotri. Më vjen keq. Nuk mund të hyni, urdhra nga menaxheri. Ndalohet hyrja maceve. Po kjo është absurde. Pse janë të gjithë kundër macesime? Ne erdhëm të pyesim për një far Ulriku. Apo kanë ai në këtë hotel? Largoni. Po sikur të hyjmë nga hyrja e personelit të hotelit, zonj. Mirëdita, Ulrik. Çfarë bën ti këtu? Vet zoti drejtori më kërkoi, me sa duket ka nevojë të bëj një xhiro klientëve të tij në det. Por desha të pyesa dhon për diçka. Më parë në port erdhi një grua vjetër dhe më akuzoi mua për kontraband. Ç'është ajo grua, lutem? Shpresoj se nuk i ke thënë asaj se punoj këtu në Palace Hotel. Mbani gojën zoti Ulrik, sepse unë nuk jam një spion. Ti dhe Toni e merrni barkën time dhe bëni lloj-lloj punësh dhe unë nuk ju kam pyetur fare për këto gjëra deri tani. Tani e mbrapa ju nuk do ta merrni buldogun tim, sepse unë nuk dua të jem pjesë e trafiqeve tua. E po ju harrua diçka, kapiten. Nëse nuk na jepni borxh varkën, atëherë do t'ju anxjerrim atë sekretin. Toni, Ulriku jam, plakusha erdi në hotel, na është qepru nga pas, edhe është gjithi fajyt. Nëse nuk do të më kishtë thiru në emër atje në plashë, por e putala, ajo nuk do të da kishtë njohur. Por tani ajo është një problem. Nuk shpresoj se do ecim në për hotel pa u vënë re. Këtë drejt domino. Por mendoj që një zgjidhje e kemi. O? Shkojmë. Ja dhe përësia jote, zotëri. Dëgjo pak, më duket si muzikë tiroleze. Është muzikë austriake, domino. Dhe Ulrik është një emër gjermanik. Mund të jetë rastësi? O, nuk mund të besoj tek rastësit kur jam e zënë me kërkime. Jo çdo detaj tregon diçka, por jam e sigurt se jemi në pistën e duhur. Mirë, le ta ndjekim gjurmën. Ke të drejtë, zonj. Nuk mund të ketë rastësi në një hetim. Hëni. Përgjimet nuk janë të këndshme, por... Të lutëm, mos i prej këto shëgjeta. Të gjitha ato mi ka dhuruar një mik nga Afrika. Çdo shëgjet është mbuluar me një latës të fort që të vënë gjumë. Një shpimi thjesht dhe një luani të rëbuar kthehet një kotelet të butë për pak sekonda. Por, le të flasim për punën. Duaj që të shkosh tek dhoma numër 36. Tek ajo dhomë, janë fituesit e garës fundjave e ndërruar. Mendoj që ti marrësh me vete dhe ti bësh një shëtitje me barkën bulldog. Kuptove? Pa, asë një problem, zoti drejtor.
klientët e tu do të jenë shumë të kënaqur. Asnjë skem. Kjo histori më duket si një kod. Shkojmë të paralajmërojmë njerëzit e dhomës 36. Duhet të kujdesesh shumë për këta njerëz. Duaj që ata të ruajnë kujdimet më të bukura në hotelin Palace. Dhe dua të them nëse gjithçka shkon mirë, do të jetë reklama më fantastike për hotelin ton. Hey you! Çfarë po bëni maskuar si punëtori i hotelit? Hajdu të rëndomt! Më prishtë! Ishte zëmruar se nuk e kupton që po flet gjermanisht. Ai është Ulrik, personi që po kërkojnë. Zonjë, mund të rrim këtu. Nëse thërret policinë, do na arrestojnë. Por do kap këtë, dhe shikoje, zonjë. Oh, bukuroshi! Ikim shpejt, se tashi ai është në rolin e rojes. Oh, kemi hyrë në një rrugë qorre. Jemi në kurs. Nuk e di ku të çon kjo, por duhet ta provojmë. Kjo do të na nxjerr më një herë tek lavanderia. Nuk kemi rrugë tjetër të domi. Shpejt të ikim. Do të them të drejtën, zonj, po argëtohem shumë me ju. Më duket se ky argëtim na zbriti tek vendi i dur. Pa shiko aty. Ëh? Pa të kontrollojmë nëse janë këto arka që po kërkojmë. Natën e shkuar një nga arkat ra në ujë. Duhet të shikojmë cila ka shenja ujë. Këtu ndruri është i lagur. A? Mm. E kripur si uji i detit, por vjen një erë çuditshme nga këto arka, si erë kafshësh. Mendoj se është gëzof apo lëkur. Ndoshta kafsh nga Afrika. Zoti drejtori foli për një shok nga Afrika. Në fillim duhet të lajmërojmë të ftuarit e dhomës 36. Ata janë në rrezik. Shëtitja e tyre me varg ka një qëllim të fshehtë. Alo, alo zotri, a jeni ju një nga fituesit e garës? Jo, unë jam kapiteni Bulldogut. Përse pyesni? E bëllë kjo, a pesë se jeni përgati, zonja? Oh, kapiten, është hera e parë që kemi fituar ndo një garë. Po, zakonisht nëse është një fitues, është ajo gruaja tërë si e fshatit tonë, por sa faqë ajo është në pushime tani. Një fundjavë ëndrash në hotel Palace! Shiko atje, është krejtë si maçoku, si bukuroshi! Bukuroshi! Duhet të bëjnë diçka. Ju lutem që të so, nuk ka arsye për panik. Është thjesht një matë që ka hyrë në hotel. Kafsha do të kapet me një... Bukuroshi, vrapo drejt portit. Ngjitu në bordin e barkës Bulldog, bëj çfarë mundesh ti ndalosh. Visa po të gjej Bukuroshin. Unisa! Domino? Po? Ki shumë kujdes për vetën tënde. Mos kime rak, shihemi. Qëndroni ulur, mund të shikoni shkëmin e prandaj. Nxito ti bësh ditën zonjave. Sa nuk ne kam bërë në një skandal. Nëse ajo kafsha është akoma këtu në çast, do të kemi bash. Ti japim në shtyp publicitetin që meriton kjo çështje. Mund të shkojmë zonja. Ikë motra. Mirë, ndoshta më duhet të gjej pipsën dhe shigjetat e mia. Ajo mace është duke më lodhur te i mase. Pra, hullër, ku ka qënë? Êshtë një maqoki madhë, ishtë rëmadhë, portokallin e përvasë. Duhet të kapim dhe të lutëm, mjaft lojtë dhe më nëzikë se më të shmëllë dhe... Një maqok portokalli? Në regull atëherë do të andrejgjë unë qefin ati maqoku. Ho, maqoku! Hajdi, maqoki vogël, mos të bëj i kiqë! Maqoku e ka emrin Bukurosh, o njeri i pasjellshëm. Dhe me qënë se jemi të emra, ti je Ulriku, eh? Ulri, nërko, pak ndërkoj që mund të ashtë një stroj. Ulriku që nkeni ju, e? A mos e humba, malkuar që! Ta një morën vesh se ku shje, Ulrik. Le të shkoj me vrap në port Bukurosh, shpejt se imi vonë. Oh, mos, kapiteni e paska kapur dominon. Më duhet të nëzirë me njëherë prej atë. Ma jetë pak motorin të ndu ujtë. Ti imi zbundëm. Por, ti e lirë të marrësh atë tjetërin. Po, kjo duke si një motor muzeu. Nuk jam e sigur që kjo motor punon. Unë e kontrolova sot në mëngjes. Në beso për të. Oh. Oh. Atëherë, shpejt të ikim. Ma u fort Bukurosh. Nisemi. Jahu! Alo, ta unë jam, zotë të rritë. Do të shohi ma të plakushe në përkëm. Hajo bashkë me maqokun e saj portokallia në nujt duke luajtur me peshqit. Një bus qeshe? Kapiten, drejtori hotelit ta fasej një kampion bote në boks. A më të ve një foto? Një kampion bote në boks, sa gjelos do të bëhe në mushëron? Po, dhe vetë me ndoni se sa po argëtojemi. Gjeri! Ashtë liri! Edhe pak dhe arritëm, zonja. Era po ndryshon drejtimin dhe kam frikë se do kemi kohë të keqe.
Ky këtu është një nga vendet më të bukura të botës. Është gjiri ngushtë i Kujos. Gjirin e ngusht Kujose? Ky gjiri e merë emrin nga zogu i Kujos. Është një zog i vogël, i cili folen e ka pasinat i shkëmbit ati largë. Du të bëj foto me Kujon e vogël dhe pastaj... Të gjithë panurin! Kapiten, Toni jam, duhet të ktheheni me njëherë në port. Na duhet me njëherë barka. Jo, Toni, kam menduar shumë gjatë dhe buldoku im nuk duhet që të përfshihet më në kontraband. Nuk ja u jap më barkën. Nëse kundërshton, të gjithë do ta marrim vesh sekretin tënd vogël. Jo, Toni, mos më bëj këtë. Ta lutem, mos ma bëj këtë. Në rregull, atëherë na e sill park. Ë mirë, po viti marr vzonjat pak më vonë. Sa të më bëj rruga dhe erdha. Aha, Toni na qen ka kontrabandisti. Po ti çfarë bën këtu? Vendosa ti ndisha për shkak se mendova se edhe ju ishit kontrabandist. Unë kontrabandist. Unë jam një kapiten peshkimi djelosh. Por nga një herë drejtori i hotel palasit më kërkon mua të bëj nga një gjiro klientve të ti. Kontrabandi e qfar po të gjoj djelosh. Për tili ju vetonin të merte me qëra barkën tënde, sepse keni frikë se mos ju nxjerë sekretin, kapiten? Një sekret është vetëm sekret, djelosh. S'pas ka më karburant. Tani më duket se e kemi punën keq, bukurosh. Bukurosh? Po, më duket mua, apo ajt topi i leshit nuk i pas ka punët mirë, djelosh. Si thua ti? O, i gjori bukurosh, çfarë ndodhi me ju? Ku është zonja Prudence? O, shiko atje! Ajo po përdor çadrën e saj si vel? Ajo është e jashtë zakonshme. Oh, bukurosh! Domino, u bëra shumë merak për ju. Po çfarë po bëje me motorin e ujit të Tonit? Ma dha ai për të kërkuar ty. Ishit me fat, zonj. Ai është bashkëpunëtori i Ulrikut. Ata po e detyrojnë kapitenin që t'i hapi barkën ose përndryshe do të ngjitet sekretin. Dhe ç'u bë me të ftuarit e dhomës 36? Ata po bën një shëtitje të gjiri Kujos. E ka organizuar drejtori. Kapiteni dhe drejtori nuk ishin pjesë e kontrabandës. Por ata e kishim shumë gabim, zonj. Oh. Është Toni duke marrë ngarkesën e mbetur. Ulriku po e pret në plazh, ngarkojnë arkat dhe i ruajnë në bodrumin e hotelit. Ti ndjekim. Bukurosh, bukurosh! Lëra të mise, nuk kemi kohë të merremi me të. Duhet të nxitojmë. Të shkojmë të ngrejmë një grack. Po pyes veten, për motrat bechamel, e si nuk janë kthyer akoma nga udhëtimi? Për seri ai, nuk mund ta lejoj që klientët e mi ta shohin atë. Jo, mos ik me vrap. Na duhet të gjejmë Chelsin dhe pastaj mund të shohim se çfarë ka nëpër këto arka. Ja, shiko. Kjo e zëvendëson shumë mirë Chelsin. Kjo është si një lojë fëmijësh. Op. Shiko. Shpejt të dalim jashtë se u mbytëm domino, shpejt. Shpejt do të ikim. Po barkën. Ta lëm këtu. Dëgjoj këtu, mjaft humbëm kohë për shkak të motit. E lëm këtu deri nesër. A ka njëri këtu rrotull? Ju, kapiten. Ndoshta është pjesë e ekskursionit e gjithë kjo. Si një aventurë. Ne mund të shkojmë të kapim zësh Kujon ndërkohë që ato flenë gjemi Klotil. E po kush tha që ne nuk mund të bëhemi menaxher? Me gjëra fjala, budallaj i madh fle gjumë. Të një ndëri, ku e ke uniformën e hotelit? Dhe më thuaj, ku je duke i quar këto arka? Mirja, unë, këto janë dekore kryshlindjesh. Dekore kryshlindjesh, thej? Po ne jemi në gusht, të ndëri, mos të duke më gje butala? Shpresoj të mos kesh disja, po kasetat të muzikës të roleze. Dua që ti hapesh me njerë këto kuti, kuptove? Shfar për ndonë! Ulriku dhe bashkëpunëtori i tij janë kontrabandistë. Për të ruajtur mallin e tyre, ata kanë përdorur bodrumin e hotelit. Vërtet? Po, çfarë lloj malli? O zotëri, këtë gjë do ta marrim vesh tani. Qenka zgëzuar, as lëkurë, qenka më keq. Po këta qenka dhëmbë në vankun. Pra kontraband fildishi, një tregti e të mërshme dhe skandalose, për të cilën vriten elefantët e shkret. Dhe fitimet e tyre janë shumë të majme. Duhet t'i ndalojnë pa tjetër, zoti drejtor.
Tani jemi me të vërtet në telashe. Të lutë, madam, largo. Nuk po më lini të marrëshe. Oh, Ross, jemi në zotin Peter. A i është me ne. Wow, e kapi. Shka që e shumë gjerosh. Tani do t'jetë krejt i shit. Ullerik, mor maskara. Ku ma kelen barkën time? Ku është ajo? Me trego tani ku është. Por, kapiten, çfarë je duke bërë këtu? Ku janë mysafirët tonë? Pikërisht për këtë erdha, zoti drejtor. Do tani më detyroj t'ja jepja barkën atij dhe unë nuk e di se ku është barka ime. Kështu që ato zonjat kanë ngelur të ngjirin ngushti kujos. Nuk di ç'të them. Ka qenë ka katastrofa, o s'fër në gjit, jo s'fër në gjit, jo s'fër në gjit. Hej, kapiten, a mund të më thuash sekretin tënd tani? Të premtoj se nuk ja them njerëjut. Ta them të vërtetën, unë nuk jam shpallur kur kampion bote. Kam arritur vetëm deri në gjysmëfinale dhe kaq. Hej, kapiten, falteje tani toni është jashtë loje. Dëgjoj, kapiten, nuk mund të lësh motrat beshamel gjithë natën e gjatë të gjeri në gushti ku jo. Qfar? Po thoni se konkursin e fituan motrat beshamel? Pra jemi gjitha dakord. Që nuk kemi për të thënë asnjë fjalë të vetme për këtë në musheron. Në rregull. Nëse dikush merr vesh për këtë gjë, do të bëhemi gazi botës. Kështu që ta mbajmë gojën mbyllur. Gjesti bukur nga ana e zotit drejtori që na ftoi në hotelin e tij në shenjë falënderimi. Pse nuk po hani Madam Prudence? Kur nisa pushimet kisha qëllim të jetoja si Robinson Crusoe. Kam qejf ta mbaj këtë premtim. O, po s'ka gjë. Gjithsesi pushime janë edhe këto. Më thuaj, zonj, mendon të kthehesh përsëri për pushime në qytetin ton? Shpresoj që po, por vetëm me një kusht. Të mos më thrasësh më mua, zonj. Po kjo është e lehtë, zonj. Domino. O, më falë, nga trova, Prudence. Kështu pra.